Në kuadër të vizitës së tij në Greqi, kryeparlamentari Ilir Meta zhvilloi një takim edhe me kryeministin e shtetit fshinj Aleksis Tsipras. Meta u shpreh falendërues për mbështetjen që Greqia i ka dhënë Shqipërisë në ndërsimin e saj në NATO dhe proceset integruese. Sakaj, shkreu i kuvendit theksues se marrëdhëniet mes dy vendeve duhet të dominohen nga interesat e përbashkëta, ndërkohë për çështjet e nxehta kishte këtë mesazh për Tsipras. Në historinë e marrëdhënieve tona kemi edhe disa plagë, por nuk janë ato që dominojnë marrëdhëniet tona, ato dominojnë nga interesat e përbashkëta. Dhe dihet që një plagë edhe kur e përbëdhel prapë lëndon. Po unë besoj që ne me butësi dhe me vullnet pozitiv, jo vetëm i do t'japim një hop të ri marrëdhënieve të gjithanshme shqiptaro-greke. Kjo është një kërkesë e qytetarëve tanë, por e të trajtojmë në mënyrë konstruktive dhe sipas edhe përkatësisë evropiane që na takonë, gjitha çështjet e barbura. Duke u ndalur të çështjet e emigrantëve shqiptar në Greqi, kryetari i kuvendit vlerësoi vizionin integrues të qeverisë Tsipras dhe kërkoi që të bëhen përpjekje edhe më të mëdha në këtë drejtim. Nga ana e tij, kryeministri i Greqisë Aleksis Tsipras vuri theksin të përmirësimi i marrëdhënieve dhe mbrojtjen e perspektivës së fshinjësisë së mirë. Tsipras i premtoi kryetarit të kuvendit Meta se qeveria greke do të angazhohet për të krijuar më shumë lehtësira për dokumentet e emigrantëve shqiptar.